nuk kanë qenë të durat. Si komentoni këtë deklaratë? Dhe në radhë parë jemi në një ditë zi e ditërshtimi, doja të kultoja figurën e madhe të Kadares, që për përcjellim sot në botën tjetër, në botën e përjetme, mbushëllim e familjes dhe gjithë shqiptarve që e ndjejnë. Më duken deklarata, nuk e di tani si ta interpretoj se një botues, nuk e di, është në gjendje të vlerësoj një ekip mjekësor apo një ambulancë. Por ajo që do të thoja, ja marrë që prej 4 vjetës, 5 vjetës që Zoti Kadare është në Shqipëri, ka pas dispozicion institucione që nësë komitarë gjenës mjekësore dhe ministrisë shnetësisë në dispozicion, midis rezidencës festive në Qerret dhe në Tiranë, qenë prezent, do të jenë prezent për familjen. Personalisht, kam pas një raport të tillë që për çdo gjë isha prezent dhe nga interesimi që unë bëra për saj, që, jo sot, por që në datë një që ndodhi, që në momentin e parë që u bë telefonata, ka shkuar ekipi që ndodhi tek qendra shëndetësore nr. 8, që është mbas shtëpisë, brenda pak minutash, e ka gjetë në kushte arresti dhe është filluar me njëherë reanimacioni kardiopulmonar. Janë somnistruar nga shtëpia deri në spital 3 ampullat adrenalinës që bëjnë në çdo 3-5 minuta si pas protokollit të arrestit kardiak, ventilimi po ashtu me oksigen dhe me ambu nga ekipi mjekësor, ndërkohë është dërguar një ekipi dytë në vendjarje duke menduar që mund të ishte nevojshme transporti me njëhershëm dhe mos ishte nevojë për suport, ndërkohë ekipi i parë ka zbritur dhe është shoqëruar drejt QSU-s ku përsëri edhe në ambientet e QSU-s është vazhduar reanimacioni kardiopulmonar më shumë se 30 minuta, pacienti është intubuar, është reanimuar, ka vazhduar protokollin e trajtimit sipas medikamenteve ku ka qenë prezent mjek të urgjencës dhe reparti i anestezisë reanimacionit, të cilët kanë vazhduar trajtimin e arrestit kardiak deri në një kohë që ato kanë vlerësuar që nuk kishte përgjigje reanimacioni ose zemra nuk dha asnjë shenjë më që të rikthej në jetë. Kështu që përgënjeshtoj çdo deklarat që mund të bëhet nga kushdo, sepse kam qenë vetë prezent, e di shumë mirë se si është bërë, dhe besoj është dëshmitare dhe vetë familja Kadare, me të cilët këto ditë kam qenë në kontakt, të cilët kanë falderuar shërbimin e urgjencës herë mbas here dhe në veçanti edhe atë ditë që ndodhi fatkeqësia. Ka shkuar me shenja jetë në spital, Zoti Kadare? Tani, me shenja jete nuk bëhet reanimacion kardiopulmonar. Do të thotë që një person kur gjendet në arrest, pavarësisht shkakut neurologjik apo kardiak apo respirator, bëhet protokolli reanimacionit kardiopulmonar i cili kërkon të kthejë shenjat e jetës, që është pulsi, qarkullimi i gjakut dhe frymarrja, gjë të cilat në atë moment u vlerësua që kishte nevojë për një reanimacion kardiopulmonar. Sigurisht që e kemi ndjekur në veçanti që nga pandemia COVID-19-ës deri më sot, që po përfshin mbarësinë e fundit, kam qenë i përditësuar, ka pasë ekip mjekësh të tjerë të koordinuar nga unë, të cilët herë mbas here bënin vizita të rregullta, sa herë që shfaqej edhe shqetësimi më i vogël, konsulta e gjithmonë me specialistë ndryshëm dhe sigurisht që unë kam qenë i pranishëm gjatë gjithë kohës në shëndetin e Zotit Kadare dhe është një gjë që ndodh kujdo për patologjitë që mund të kishte apo edhe për arsye ose shkaqe të tjera. Ambulanca e ka pasur të gjitha kushtet, thonë ju, nuk ka pasur asnjë mungesë sekondo ka pretenduar Zoti Udri? Po Zoti Udri vetëm të mos ketë pasur syze sepse defibrilatori ishte i montuar tek pacienti që tregonte çfarë ritmi kishte, dhe ekipi mjekësor që bënte masazhin kardiak edhe gjatë transportit për në spital. Kështu që edhe kur shkoj në spital, dëshmitar janë ekipi mjekësor që ishte në pritje të pacientit se u lajmërua me njëherë, dhe Zoti Udri me sa di ka ardhur më vonë, mbasi e ka gjetur ekipin në vendngjarje. Megjithatë nuk jam këtu për të kundërshtuar apo për të thëmë di se është vepruar si pas do protokolli për të shpërtuar jetën e Zotit Kadare në ditën e datën një kur ka ndërruar jetë. Për të qënë transparent, mund të bëhet medjave e mundur që të shohin edhe mjetin ambulancë për cilën pretendohet se nuk ishte në kushtet e dura? A
ambulancat janë të gjitha në përqytet, mund t'i shikoni kur të doni. Po flasim për ambulancën që... Po, po, edhe ajo ambulancë, të gjitha ambulancat, sidomos Tirana janë ambulancat të reja që janë të pajisura me monitor defibrilator manual, që bën elektrokardiogramën, 12 derivacione që personeli mjekësor mund shofi nëse ka një ishemi, një aritmia apo një infart në moment, ka pacemakerin që në qofë se shkon disa aritmi ku duhet përdoret pacemaker i përdor ato, ka monitorimin e gjithë parametrave jetësor, duke filluar që nga presioni arterial, që nga frekuenca kardiake, që nga niveli oksigenit në gjak, pra ka aspiratorin, ka çantën me medikamente, me setet të ndryshme që janë medikamentet, intubimi, mjekimi dhe setet të tjera të cilat sa herë që është e nevojshme përdoren janë në çantat voglave brenda një çante të madhe. Ka dy bombla oksigjeni 10 litroshe të montuara që kanë një autonomi disa orëshe, ka dy bombla, një ose dy bombla 2 litroshe që merret në rast urgjence që në banesë. Ka barelën kuptohet, ka një barel karrocë me rrota që mund të zbresi, biles në dy prej tyre kemi edhe disa karrocë që janë me zinxhi që mund të zbresin në përshkallë dhe ka edhe një barel mushama në rastet e transportit të shpejt kur pacienti është inkoshent dhe nuk mund të rihulu. Merret janë me 6 deri në 8 doreza, të cilat pacienti mund ta transportosh sa më shpejt nga banesa në autoambulancë për ta çuar pastaj drejt spitalit, edhe spostimet nga një barel të tjetër janë më kollaj me këtë lloj barela. Ka edhe një set të traumës, ku ja barelat e për kolonën janë qafore, janë kedi që është për të nxjerrë sa më shpejt nga makina, ka një barel lug, edhe shumë gjëra të tjera, bllokusin e kokës, shumë gjëra të tjera që në çdo ambulancë, edhe në ambulancën që po flasim, janë në dispozicion të personelit mjekësor. Është e mundur të ta pasim.